Si fëmijë shumë i urtë, shumë i sjellshëm, po me nguc nuk ka doru. E muja ka ardhur në vetë tonë, po vike me dorë me ngjyrë. Tani na i qetë shumë, po më ka zë vllave mot ata i qetë shumë i la dorë. Pa na ma shtirë më s'kena ditë rast ma tronë, s'kena pas. Në familje tona. I nderuam në fillim më na kallëzot cila është lidhja jote me Muj Krasniqin. Me siguri një rrit bashkë. Po lidhja jonë me Muj Krasniqin, unë jam kushëri i ngushtë. Na jena rrit bashkë, as një natë, as një ditë nuk ka shku pa nejt bashkë. Qa si sojë, kushëri i ngushtë. Muja, karakteristika e Muj su konë si fëmijë shumë i urtë, shumë i sjellshëm, po me nguc nuk ka doru. Me nguc nuk ka pranu. Me nguc gjithë që ka bo, mës me nguc, ma i afer, ma i mirë, ma i urtë s'ka pas. Tu ju rritë, tu ju ase probleme, edhe... Kur janë nisi Muja me i bona ashtë aksionet e para, ose me uqu kundër pushtetit atë? Muja aksionet e para, filloj se na e na konë si lagjë, e na konë sytë pushtetit. Pushteti serb nuk e na ka dash neve. Qashtu edhe babgjysha tanë, edhe... Tani këtu kanë arë shpesh policia, kanë maltretu babën e ti, neve, kaj lagjën e kanë njeki, kanë rahi, kanë shkatru. Edhe aj u detyru, e ka një vetën me dalë malë mu, peja së kuhë ka fillu. Me dalë malë, me shok, me Qushedini, me dalë Rëgjep Selimin, Sulema Selimin. E shok të ngushtë, tina, kanë fillu aksione, kanë fillu mënyrë ilegale, pak kush e ka ditë, pak ma sekret. Po thu që në personalitet ka qenë i urtë? Në personalitet shumë i urtë, shumë i sjellshëm. Po me nguc nuk kam mujës, me nguc. Keni ndihmu në ashtë ajo për luft, për aksione Mujës? Për luft, për aksione, unë konkretisht, vlavë jem u konë ushtar, ta kushërit tonë, ushtar me tonë, po unë personalisht më konë punu jashtë, në Itali, e kur u konë më shetë një legale, më ka thonë si nëse dë me kontributi, mund është me të hodha. Unë kom fillu vendlindja thret, i kom dokumentat, pe vitit 96-7, kem fillu vendlindja thret, në 3 viza, kom punu në Itali, prej atujt e kena zgjënu rrethin, tu zgjaru, edhe kena fillu me vendlindja thret, me pare, vazhdimisht, çdo muj, unë 500 marka i kom hek për ushtri. Çdo muj. Rroga em ka shku. Muja para se me dalë në skenë, në 97-ën me shok. A ju ka thoi juve në esena, keni dit ju që po vendos me dalë publikisht? Para se me dalë në skenë, kur u shkuj ke Kosova Republik, për para vitet 80-ta, kur ka fillu atëre, a i si i ri, vike se në tonë ka nejtë shumë. Ka nejtë të ashtu e këna pasu dhe na kushtet të tonë. E muja ka ardhur në vetë tonë, po vike me dorë me ngjyrë. Tani na i qetë shumë, po më ka zë vllave mot, ata i qetë shumë i la dorë, por nuk e kanë ditë bashkë që ashtu u boja punë. Por tani e kemë kuptu si edhe na theke ka pak mënyrë të kështu, nuk mujna me doru se është shumë. Paka shumë ju e dishi? Po, paka shumë e ditë. Jo për 100% gati fillu me ditë. Po e rruj shumë, rri shumë në distancë. E aj dikur ju boja pa dorushme, u detyru me dalë. Me dalë. A ju merë nështë ta qysh e prit lajmin kur më rëvesh që u vra Muja? Pa na ma shtirë më s'kena ditë rast ma tronë, s'kena pas. Në familje tona, pej ku na kanë ndekë babalartë e familjartë, asi, rasti më i roni kon i Mujës, me vlla që vra, Alinë e Vandën Beqirin. Rasti më i ronë. Beqirgashi, Vandën e kena pas. Ky rast na ka shkatru mas forti, na ka rëndu. Po kur për liri, kur për vritën e tani mbasanej, shjetare, është aja farë, që me votash. Nuk u koni vetë me aj, po tani kanë ra tjere.